është vetëm kaluar edhe një orë nga ora 7 ku ka nisur ky proces votimi, por ne do të kuptojmë pak se çfarë po ndodh aty, apo se si paraqitet ai tonusi politik në këto orë të para të kësaj diele, mbase nga që vime dhe nga një heshtje zgjedhore, e cila për hir të vërtetës është respektuar totalisht, nuk ka pasur asnjë rast ku mund të jetë raportuar thyerja e kësaj heshtje zgjedhore, por dy gazetarët e politikës, Elia Zotka dhe Yıldız Shuaibi, janë me mua në ekran në këto momente për të raportuar informacionet apo detajet më të fundit që ato kanë. Nisim me Elian nga Partia Socialiste. Elia, mirëmëngjes. Të uroj një ditë të mbarë. Mirëmëngjes. Edhe të besoj ke shumë nevojë për urime të tilla në këtë ditë maratona. Si është situata në PS? Nuk ka situatë, Drini, mund të them që pushteti i Partisë Socialiste është në duart e medjave. Gazetarëve që do të mbulojnë zhvillimet tu nga Selia Roz është një qetësi vrastare, do thoja, metafora që do t'i shkonte mbase do t'ishte qetësia përpara stuhisë. Janë vetëm zonjat e recepcionit, unë, operatori im dhe disa kolegë tanë të medjave të tjera që ndjekin zhvillimet, siç e thash tu në Selia Roz, nuk ka lëvizje. Kryetarja e Partisë Socialiste duhet të jetë zgjuar apo jo? Besoj që duhet jenë të gjithë të zgjuar edhe duhet jenë në shtabet e tyre elektorale, por nuk vinë në Selin Roz. Lëvizjet në Selin Roz vinë pas orës 11, kur edhe Kryesocialisti besoj do të vinë në Selin, në zyrën e tij këtu. Ai do të votojë rreth orës 10:30. Ky është njoftimi paraprake, ende nuk është zyrtarizuar. Ky është një informacion me burime. Do të votojë në Surrel, në shkollën e Surrelit, së bashku me bashkëshorten e tij dhe më pas do t'i drejtohet Selis Partisë Socialiste. Ndërkohë, ne do të kemi mundësi të ndjekim në votimet e përfaqësuesve kryesor të politikës edhe live, patjetër kryeministrin, por edhe kryetarin e opozitës. Ndërkohë, për të qëndruar dhe vetëm pak çaste tek Elia më tej, a ka një informacion se si PS-ja në Partia Socialiste në pushtet, po themi, do ta qëndërzohet të gjithë informacionin gjatë ditës lidhur me pjesëmarrjen në votim apo me mënyrën se si, po themi, janë përkthyer dhe në vota e gjithë puna që ata kanë bërë gjatë fushatës elektorale? Gjatë orëve që votohet deri në orën 19 nuk flitet për përqindje, nuk flitet për parashikime. Në Partinë Socialiste është publik ky lajm, nuk është më lajmi i fshet prej vitesh. Ekziston një zyrë projeksioni, ata i kanë të dhënat në kohë reale, në çdo moment që votohet, në çdo qendër votimi, kanë projeksionet e tyre. Por ndërkohë do të ketë deklarata të erëpashershme, shohim që është vendosur edhe një pod i posaçëm, por deklarata zakonisht bëhen thirrje në orët e pasdites më së shumtit, paktën nga eksperienca e zgjedhjeve të mëparshme, del zëdhënësja e Partisë Socialiste dhe bën deklarata thirrje për kryesisht për pjesëmarrje në zgjedhje, për të votuar. Pra një formulë pak a shumë edhe zgjedhjeve të shkuara. Kalojmë pak tek Juna, por në PD dje në mbrëmje paktën na thej që zien PD-ja, na u duk edhe ne kështu sikur ajo qetësia e PS-s kontrastonte shumë me ato që ndodhte në opozitë tek PD. Po ky mëngjes si e gjen Partinë Demokratike, Juna? Në fakt, Drini, ky mëngjes e gjen Selinë e Partisë Demokratike pa kryetarin e saj. Zoti Berisha me shumë gjasa do drejtohet direkt për në qendrën e tij të votimit në shkollën Kosova, ku do të votojë rreth orës 10, paktën kështu është konfirmuar nga zyra e shtypit pranë kryetarit të Partisë Demokratike. Të vetmit që ndodhen në Selin Blu janë përfaqësuesit e shtabit elektoral, të cilët janë mbledhur që përpara orës 7 do të jenë këta të fundit, të cilët do të menaxhojnë dhe do të marrin gjithë informacionet që vijnë nga terreni, nga grupet që ndodhen në çdo qendër votimi, për të raportuar më pas çdo parregullsi nëse do të kemi të tilla, çdo incident që urojmë të mos kemi të tilla gjatë ditës së sotme në dy fazat e procesit, në ato të votimit dhe ato të numërimit. Është më qetë në fakt se sa dita e djeshme, mbrëmja në cilën unë thash se u zhvillua një mbledhje shtabit elektoral. Ky është edhe zoti Kris Lasivita, i cili nuk ka mbërritur ende në Selinë e Partisë Demokratike, me shumë gjasa, do ta shohim gjatë orëve në vijim, por duket se deklarata e parë, qëndrimi i parë do të jetë ai zotit Berisha pasi të votojë në qendrën e votimit në shkollën Kosova. Mirë, dakord, ju të dyja si e keni raportet sot me kohën për të votuar? Le të shpresojmë që edhe ne do të gjejmë pak kohë për të shprehur vullnetin kushtetues ato të votuarit gjatë ditës sotme. Po, Elia, edhe një herë Elia,
Edhe njërë ma e komentin Kjo do të varet nga shefi jonë, po ja kërkojmë publikisht na japi leje të për televizor. shefi në fakt si mund të reagojmë pas të kërkesët të bërë publikisht dhe ju të politikës i keni dhe deklaratat e forta në fakt, kështu që të shohim se cila do t'jetë përgjigja. Unë nuk di gjë për momentin. Dakor, ju përshëndes. Ju përshëndes të dyja dhe ju falenderoj, ishim me Elia Zotkën dhe Jodis Shuaibin, pra përkatësisht në PS dhe në PD. Do të shkëputemi vetëm për shumë pak në marrëdhënie të kushtëzuar me publicitetin, dhe rikthehemi sërish këtij transmetimi për të cilë gjithçka është nuk e ndodhur sot në Shqipëri. Shqipëria voton zgjedhje parlamentare 2025.